Live from Tirana. Live from Tirana. Jemi live from Tirana. Dhe tani do të shkojmë nga Italia në Kanada. Ua, sa larg kemi shkuar sot. Ku nuk shëtitëm sot. Ku nuk shëtitëm. Personazhi që është në anën tjetër të telefonit, shumë kush mund ta lidh karrierën e tij artistike të Gent Bejkos në role të shumta në Portokalli, por jo vetëm në një sër rolesh të tjera artistike, sigurisht në teatr, por edhe në filma, regjisor, gjithashtu prezantues, shumë gjëra ka bërë ai në jetë. Ne kemi në anën tjetër të telefonit përshëndetje Gent Bejko nga Kanada po na flet. Mirëmëngjes njëherë. Mirëmëngjes për ty njëherë, se e dim që shumë herët atje mund të jetë ora 7. Pa. Dhe 6:38 për të qenë saktë. Për të qenë të saktë. Po, okay. Por kërkojmë shumë ndjesë për zgjimin herët dhe faleminderit shumë për kohën e përkushtuar, por siç e thash është një sakrificë për vendin, ë. Megjithatë un kam qenë në fare, po fare e vogël kur ti kishe daljet e tua në Portokalli dhe unë gjithashtu, po të mbaj mend me imazhin më të mirë, sepse i ke qenë ndër figurat më të dashura, vazhdon të jesh akoma për publikun shqiptar, por me që sot po flasim për artistët cilët kanë emigruar dhe kanë lëvizur nga vendi, kanë vendosur që të jetojnë jashtë, kanë vendosur që ta zhvillojnë karrierën e tyre jashtë Shqipërisë, ndonjëherë ndodh që është shumë, jo ndonjëherë, po gjithmonë është e vështirë, po jo e suksesshme gjithmonë. Për ty si ka rezultuar të jetë ky largim? E suksesshme po, e dim një herë, por sa e vështirë ka qenë për ty? E vështirë, shumë e vështirë ka qenë, nuk ka qenë as pak e lehtë, sepse është një gjë që ti fillon nga zero. Edhe sigurisht që nuk është e lehtë, domethënë. Ka sakrifica nga mundësitë ndryshme. Në fakt, ti tentove tre herë për të shkuar në Kanada dhe e treta e vërteta, themi ne, largimi përfundimtar ishte në vitin 2015, apo jo? Jo, unë jam larguar nga Shqipëria në 2015. Po, në 2015. Dhe, më duk sigur të 18. Jo, 15. Edhe... I kemi këto numrat kam, që janë nga si njësot. Nuk është të kam tentuar 3 herë. Nuk është të kam tentuar 3 herë. Ti është kam hikur 3 herë dhe jam rikthyer dhe pasaj të më dhe në sitush. Herë në 3 vendosa të rrinë. Okay. Ndodhi që ti të kishe familjar të tu atje, apo thjesht po, i larguar? Po, kam pasur flying këto. Ah, okay. Pra ka qënë disi më e letë për ty duke patur një njëri mbështetje. Që e ke atje? Jo, sepse që herën e parë që unë kam ardhur këtu kur u bëra si thosh rezident permanent, po themi ajo green card i kanadez. Pastaj vllajim lëvizi që këtu shkoi në një shtet tjetër për shkak të punës, kështu që nuk është se kam pasur këtu gjithkohë. Po kam pasur krijova miqtë mi, kisha disa miq të mëparshëm edhe. Si funksionon jeta aty në Montreal? Çfarë ka ndryshe nga Shqipëria? Sigurisht ka shumë gjëra ndryshe, po për ajo që të merrem shumë mali për vendin tënd, këdo specifikoje më shumë. Çfarë të mungon? Po, kur bëjmë shaka ndjer me këto miqtë mi në Shqipëri, themi domethënë e përmendim shpesh, na mungon ajo pjesa e rrumpallit. Rrëmujës. Po. Rrëmujës, po. Do të thënë kjo pjesa e rrëmujës një qikë dhe më kuptohet familjarët, miqtë të afërt, me cilët kemi kaluar shumë kohë të bukura, po paka shumë kjo. Një gjë për cilë nuk të merë mali, që besoj se do tjetë edhe gjëja e cilat ka bërt largosh nga Shqipëria. Nuk më merë mali, po këtë gjëmë të një nuk është se kam në një, nuk kam asë në një, edhe në qëse dikur kam pas ato ndjesit një qikë, si tush nga intrigave apo revolta që kam pasur, më thon më ka kaluar, sepse në përgjithësi nuk jam natyrë, jam natyrë çik racionale dhe nuk rri pengi të kaluar. Ndërkohë nga ana tjetër, si po shkon jeta artistike? Po, për momentin është në letra, sepse është edhe periudha tani për shkak të pandemisë, prodhimet kanë rënë pak akoma. Po, ne jemi këtu, është akoma i orari kufizuar që unë sot e këtë ditë nuk e kuptoj dot pse duhet të mbyllet një qytet për shkak nga ora 9:30 deri në orën 10. Si e ke përjetuar vetë personalisht të situatë pandemike? Po, unë jam gjysmë i vaksinuar për shkak edhe të një pune që bëjnë një organizatë për imigrantët e rinj, për adoleshentët. Edhe kështu që i ke disa rezerva. jemi mirë, e rëndësishme është jemi mirë. Pastaj pjesa tjetër nuk është
pjesët e tjera do të rregullohen me kalimin e kohës. Mm-hmm. Sigurisht na mungon çik duke qenë natyra që do të qarkullojmë lëvizim, udhtojmë, nuk është se na ka bërë shumë mirë kjo pjesa e mbylljes, po. Është e përkohshme. Megjithatë dua sugjeroje të rinjve të cilët duan që të shkojnë jashtë Shqipërisë për zhvilluar karrierën e tyre, dua sugjeroje që të marrin guximin dhe të jetojnë diku tjetër dhe çfarë mesazhi do u jepja atyre? Shiko, po flas për Kanadën, për shembull, një nga gjërat që më ka bërë përshtypje në fillim ka qenë një cikël dokumentare që shpjegon Kanadën dhe një nga fjalit më interesante që ishte që Kanadaja është vëndi njerëzve që guzojnë. Uh-huh. Dhe kam përshtypjen që në çdo vend që ti mund të vizësh, gjithmonë është çështja e guximit. Unë kam gjuar shumë njerëz që thonë sërrihet, jetohet këtu, do hiki me kështu, nuk jam atë lloj mendimi. Unë them që në qofse dëshiron të aprovosh veten, të guzosh për më tepër, mund të bësh një lëvizje. Nuk është se... Do të thon, jam për këtë lloj ideje, nuk jam me pjesën që të ikim të largohemi. Mos të tentosh. Gjithmonë mund të provosh, gjithmonë mund të guxosh, do të thon. Okay. Njerëzit që guxojnë janë njerëz që kanë një lloj kurajo dhe edhe një synimi në jetë. Dhe një synim, po. Je i dhënë pas Shqipërisë në aspektin i hedh syt pas edhe mendon ose shikon ngjarje sociale që ndodhin në vendin ton, lecë lajme të ndryshme, statuse të mishëve që jetojnë në Tiranë, por jo vetëm. Po, sigurisht që jam i lidhur, domethënë nuk është se jam shumë i lidhur, jam i dhënë, e kam ndjekur, ndjek edhe situatën politike sidomos, sepse ajo në një farë mënyrë është edhe rregullatori, përcaktori i jetës dhe i aspekteve të tjera, pastaj sociale, ekonomike, që kanë bënë me njerëzit. Po. Shof që ka një, është një lloj reje stresi në përgjithësi mbi kokat e njerëzve dhe kjo nuk më pëlqen, sepse jam gjithmonë mendimin që i Zoti e ndjergo marrë nga balta, dhe më të nuk duhet presim nga tjerë, dhe sigurisht që e ndjek, nuk është e ndjek me intensitetin që kam, kur kam jetuar në Shqipëri, sigurisht, por e ndjek. Dhe së fundmi, cilat janë planet e tua për në vijim, synimet e tua, sepse kemi shumë dëshirë të zbulojmë gjëra të reja nga ty. Do një bashkëpunim për të ardhur këtej dhe për të dhënë një shfaqje? Po, në fakt, jemi në plan për një projekt, është një projekt filmik me disa bashkëpunëtorë dhe miq. Dhe është edhe një projekt tjetër që presim të realizohet. Domethënë janë dy projekte momentalisht. Njëri është që ka lidhje me Shqipërinë, pjesërisht, domethënë është bashkëprovim. Pastaj nuk e dim, jemi të hapur edhe për oferta tjera, nuk është se edhe neve si presim të shohim. Më pëlqen një projekt, them se jo. Dhe ne sigurisht e vlerësojmë suksesin arritur të ndin dhe presim sigurisht edhe më shumë. Të falenderojmë shumë që ju dedikove këti mëngjesi dhe themi shumë të hershëm të ndin dhe faleminderit shumë për gjithë kohën e përkushtuar. Ajo që mund t'ju them si në mbyllje është në përgjithësi un jam në një natyrë që eci shumë, nuk brapoj, po eci, bëj nga 10 kilometra në ditë. Dhe do t'ju sugjeroja që të vraponi vetëm atëherë kur duhet. Shumë e bukur kjo dhe mbi të gjitha i njëri shumë solar, je njëri shumë i mbuzëqeshur dhe kjo është një gjë shumë e mirë dhe për t'u vlerësuar. Faleminderit. Ne falenderojmë edhe të përshëndesim shumë duke të uruar shumë suksese. Ishim me Gent Bejko, do të ndjekim tani Fools Can Have Falling in Love Foster featuring Soldi. Vazhdojmë live from Tirana dhe për pak. Live from Tirana.